Në vim të vizitës në horën e arbëreshëve në Itali, kryeparlamentarja Elisa Spiropali përshëndeti konferencën mbi Gjergj Kastriotin Skënderbeun, organizuar nga Bashkia e Horës. Shumë mirënjohje që ftuat të bashkohemi në këtë ditë të shënuar që kanë qëndër atin e përjetëshëm të shqiptarëve kudo që janë, Kastriotin e lavdishëm e Zulmëmath, këtë hero të arbrit, që arbëria ja ka dhuruar pjesës më të shëndritshme të historisë së gjithë kontinentit tonë. Duke vlerësuar figurën e heroit tonë kombëtar, Spiropali nënvizoi se Gjergj Kastrioti Skënderbeu është emblema mosoleme e kombit shqiptar. Është ati që lindi dhe mbiri që mbrojti Adheun. Është prova dhe sprova, është shembulli dhe vizioni. Është ëndra e jetuar dhe betejë e fituar në kryeluftën tonë për identitet. Spiropali u ndal tek marrëdhëniet e komunitetit arbëresh dhe Italisë. Bashkullimi me komunitetin arbëresh, por dhe me shqiptarët e migrantë në Itali, po zhvillohet në një kontekst shumë pozitiv. Dhe për shkak të marrëdhënieve të shkëlqyera mes Shqipërisë dhe Italisë, kryeministrit Edi Rama dhe kryeministres Giorgia Meloni dhe dy presidentëve tash, që së bashku do bëjnë së shpejti një vizitë këtu në horën e arbëresh. Elisa Spiropali vlerësoi edhe kontributin e komunitetit arbëresh të Horës në historinë dhe kulturën shqiptare.